Shqipëria do të presë për herë të parë nisjen e madhe të Giro d'Italia, një nga turnet më të famshëm ciklistik në botë. Turi i ciklistëve do të nisë nga Durrësi në 9 maj për të vijuar më pas me kryeqytetin në Tiranë me 10 maj dhe në Vlorë me 11 maj. Kryeministri Edi Rama nënvizoi rëndësinë e këtij eventi, ku marrin pjesë 180 ciklistë profesionistë. Në një postim në rrjetet sociale, ai u shpreh se për herë të parë në histori Giro d'Italia vjen në Shqipëri. Një nga ngjarjet më të mëdha të ciklizmit botëror do të zhvillohet në javën e 2 të majit në vendin tonë, në Durrës, Tiranë dhe në Vlorë. Kryeministri i bëri të ditur se 180 ciklistë profesionistë, kampion nga e gjithë bota, do garojnë në rrugët tona duke vendosur Shqipërinë në hartën e sportit dhe emocioneve globale. Giro d'Italia lindi në vitin 1909 së bashku me Gazeta della Sport dhe është një nga garat më të rëndësishme ciklistike botërore, e cila transmetohet nga media të rëndësishme botërore. Në 114 vite histori të garë, Giro d'Italia është zhvendosur jashtë kufijve italian vetëm 14 herë.